Të jesh artist, do të thotë të shohësh botën në një dimension të tillë që mund ta veshësh pëlhurën e saj si një peck. Të mbash dhimbjet, brengat, hidhërimet, gëzimet, luftrat dhe paqet në retinën e syrit tënd të brendshëm. Të dish të fluturosh në hapësirën tënde e krijuese, të dish të gërmosh themelet e kështjellës që ke ngritur brenda vetes. Të dish të deshifrosh errërat e mendimeve. Pa këto elemente, asnjë vepër arti nuk i kalon dimensionet e universales. Teksa shikon Jessica Gjonikaj, e cila krijon lëvizje kudo që ndodhet, kuptojnë që konkurset dhe audicionet janë në mbetkun e saj tashmë. Kur ishte nxënëse e shkollës së baletit në Tiranë, ajo ka arritur jo vetëm të fitojë konkursin për të hyrë në shkollën e Wiener Staatsoper, por të meritoj dhe një bursë për të qenë pjesë e trupës e baletit të Vienës. Isha një ndër më të voglat në moshë që futa në 18 vjeç, mora pjesë, futa në teatr, më dha një kontrat pune dhe ishte më vërtet normalisht e vështirë, pasi nuk ishte edhe thjesht futja që duhet futesh atje brenda, nuk ishte e lehtë. Me shumë sakrifica mund normalisht pundet të impresionosh drejtorët dhe normalisht kërcimtarët, por se thashë sa më e vogla ishte vërtet shumë e vështirë, pasi unë kisha mësues nga të gjithë bota, duke filluar nga rus, amerikan, francez, normalisht të gjithë kanë metodën e tyre të kërcimit dhe unë duhet përshtatesha atyre, por ata më kanë ndihmuar shumë dhe më kanë rritur shumë profesionalisht, gjë që më kanë ndihmuar shumë, por pastaj në teatr normalisht bëhet seleksionimi që nga shkolla kë drejtorët do marrin dhe isha më vërtet me shumë faqe që arrita të impresionoj dikë shumë të madh në teatrin e Vienës, si që drejtori francez. Jessica nuk e ka patur të lehtë të spikaste mes 10 balerinëve më të mirë të përzgjedhur ndër 200 kandidatë që garonin fillimisht përmes DVD-ve. Ajo kujton vështirësitë në këtë audicion. Vist nga Shqipëria nuk është e lehtë, ato kanë parajgjykime për mënyrën, për çdo gjë, për shkollën që kemi ne, edhe normalisht shqiptare. Gjithmonë ata avancojnë më shumë austriakët ose vendet e tjera, por kjo nuk ishte një arsye pse unë të stepesha dhe të kisha frikë, më thonë za. Sigurisht që më thanë diçka, komentet ishin vërtet shumë pozitive, edhe kjo më bëri të ndihem shumë mirë dhe nuk e di, kjo më dha vërtet shumë zemër që unë vazhdoja për më tej dhe të punoja akoma më fort. Që kështu ishte një arritje për mua. Si kanë qenë komentet kur ti arrite dhe triumfove aty? Normalisht ka komente të mira dhe jo të mira, sepse se çdo njëri ka mendimin e tyre dhe i shohin gjërat sipas mënyrës së tyre, por normalisht në të shumtat ishin pozitive, ato që mora nga miq, nga shoqëria. E holl, e gjatë, teksa mbledh flokët e saj që të tregoj elasticitetin e trupit në një lëkur të bardh, si të mos e ketë kapur dielli prej kohësh, Jessica nuk mund të jetë vetë se balerin. Unë kam nisur baletin në moshën 8 vjeçare, në fakt komplet rastësisht, asnjë familje time nuk merret me art apo nuk ka asnjë artist tamam. Ishte thjesht më shumë një dëshire ime për të kërcyer dhe ndërkohë ishin ata mësuesit, pedagogët që vunë re që unë kisha talent dhe unë duhet të vazhdoja se s'bën baletin, ta merja seriozisht në mënyrë profesionale. Më pas ka studiova 6 vite në shkollën e baletit në Tiranë dhe 2 vitet i përfundova në shkollën e Vienës, gjë që ishte, mund të them, eksperienca më e mirë që unë kam bërë në profesionin tim, që lëviza dhe shkova në një shkollë tjetër ku mësova shumë gjëra të reja dhe besoj jam aty ku jam sot për punën që kam bërë.
Ti ke qenë tek shkolla e baletit dhe ke patur dhe aty një eksperiencë të gjatë për të mësuar hapat e para të baletit dhe më pas për t'i performuar dhe për të prekur e skenat në botë, por edhe këtu në Shqipëri. Tani je në Teatrin Kombëtar të Baletit, sepse je për një periudhë të shkurtër. Po, jam për një periudhë të shkurtër, tani do të largohem për në American Ballet në New York. Jam shqiptare e parë dhe atje që marë pjesë. American Ballet është një ndër kompanitë më të mëdhaja të botës, cilat ka mbledhur kërcimtarët më të mirë. Dhe për mua, në fakt, që ishte shumë normalisht nga zgjuese, pasi isha u çudita, thash, wow, si ka mundësi, ata të më zgjedhin mua. Po normalisht, ata kam parë diçka më shumë dhe fati im që jam aty ku jam tani. Si janë mekanizmat e përzgjedhjes apo të balerinëve që kërkohen në audicione apo që përzgjedhen nga profesorë në botë? Normalisht baleti funksionon me audicione, duhet marrësh pjesë në gjithandej, por ti ke aplikuar vetë? Po, kam aplikuar, kam nisur normalisht një DVD ku ti tregon ushtrimet që bën çdo ditë, një variacion, foto, dhe aty ata bëjnë përzgjedhjen më të mirë. Edhe klasifikojnë ata që ata shohin më të denjë. Po. Ka shumë konkurentë edhe nga gjithë bota. Pa diskutim, madje sidomos nga që është edhe në qendra botës në New York, atje synojnë gjithë bota dhe normalisht që ishte me vërtet shumë e vështirë. Dua të falenderoj Leonard Aikun, i cili ka një kompani shumë të suksesshme baleti në New York. Dhe ai më ka Unë jam ushtruar këtu në Shqipëri, është profesor shqiptar, por që ka kërcyer dhe ka një karrierë shumë të suksesshme në Amerikë. Dhe ishte ai që më vërtet më tha që ti duhet shkosh ta provosh atje, ti mund t'ja dalësh, pasi normalisht tepesh ku mendon që është kompania më e madhe në botë dhe do thuash, po atje zgjidhen më të mirë të botës, sepse unë normalisht qëndron gjithmonë frika, por kjo ishte. Qëllimi i artit është të pastroj pluhurin e përditshëm prej shpirtrave tan. E këtë qëllim ka Jessica, ndonë se është vetëm 20 vjeç. Jam shumë e lumtur, me thënë drejtën, pasi një mosh kaq të vogël, do thoja, është shumë e vështirë, por besoj se puna normalisht edhe fati ka të bëj shumë, por gjithmonë jam falendurës mësuesve pedagogëve të mi që më kanë mësuar, më kanë ushtruar dhe më kanë dhënë çdo gjë që unë duhet di për baletin, por normalisht kjo nuk do të thotë që mbaron këtu. Baleti gjithmonë je duke mësuar diçka të re, është gjithmonë në vazhdimësi. Jessica ka studiuar shumë, çdo orë e lirë për të është studim, gjë që e ka privuar pak sa të shkëputet edhe nga ergëtimet dhe shoqëria. Ne ushtrohemi çdo ditë, nuk ka asnjë ditë që ne nuk ushtrohemi, madje shpesh ku ka një ditë që ne relaksohemi, fillojnë edhe me muskuj dhe normalisht themi jo duhet të shkoj shpejt ushtrohen, sepse ndryshe shikon që edhe trupi nuk reagon mirë ndaj pushimit. Ne ushtrohemi 6 orë deri në 8 orë në ditë, që shumë vërtet e lodhshme. Është një aktivitet fizik shumë i rëndë për trupin, por në kur e mendon që do ketë një sukses në fund, ja vlen gjithë mundi dhe puna, po. Po, e lë më vërtet pas dorë derisa janë shoqëria që na thon ke kohë të dalësh sepse ti je gjithmonë në zënë dhe janë ata që na kujtojnë neve se sa më shumë ne që kujtohemi, por normalisht baleti, jemi gjithë në studio duke punuar, pasi ne gjithmonë duam të arrim në perfekcion, çdo gjë në detaje, çdo gjë punohet me detaje dhe normalisht kjo ha shumë kohë dhe normalisht lodhesh dhe duhet të ndjekësh për ditë të njëjtin regjim që ti të arrish diçka. Ka arritur shumë në rrugën e saj të suksesit, por Jessica ka një të veçantë. Jessica, në krahasim me balerinat e tjera, ju jeni balerina e parë që po shkoni në Amerikë, por duhet të thonë që jeni e dyta që preket skenën e Vienës. Çfarë të veçantë ke ti në krahasim me kolegët e tua balerina? Kjo është e vështirë për të thënë fakt, sepse këtë gjë nuk e vlerësojmë ne, e vlerësojnë tretorët, ata që janë më të ndenjë se ne. Çfarë qëndron pas teje? Çfarë mendon ti?
pasmi që ndron, nuk e di, ana shpirtërore besoj, dhe nuk e di, janë ata që e vënë re më shumë tek unë sesa unë tek vetja ime, por kjo është pak e vështirë për të përgjigjur, sepse i përket më shumë ata që të përzgjedhin ty, shohin diçka ndryshe, që ti ke diçka më shumë nga të tjerët, por nuk e di, besoj ndoshta që unë shfaq të gjithë gjendjen shpirtërore time të e përcjell çdo gjë me shumë dashuri dhe zemër. Ëndra e Jessicës ka thyer çdo pengesë në jetën e saj. Fillimet nuk janë aq të suksesshme sa mendojnë të gjithë. Normalisht ka shumë dështime, me thënë të drejtën, dhe shumë mendime me veten që jam unë e zonjta për këtë punë apo jo. Por besoj që duhet të jesh shumë e fortë dhe asnjëherë mos e gjesh dorë nëse ti e ke ëndër, e ke dëshirë dhe thua që e ke pasur gjithmonë ëndër. Po, kisha gjithmonë dëshirë, nuk e di kur kërceja, ndihesha vetja ime, ndoshta edhe pse shpeshherë në jetën e përditshme nuk jam kaq e hapur kur kërcej shfaq të gjitha ato që un kam për brenda. Por normalisht fillimet nuk janë asnjëherë të suksesshme. E keni menduar ndonjëherë që mund të bësh një profesion tjetër përveç balerinës? Normalisht kur je në moshën 10 vjeçar që e fillon dhe merr baletin seriozisht, ke shumë ëndra dhe ke shumë dëshira që sikur të bësh atë kjo, po dhe kjo, po normalisht duhet të zgjedhësh. Por në fakt ëndra ime tjetër, nëse do e thoja, do e quaja kështu, do ishte që unë të isha pianiste. Edhe unë kam studiuar për piano, ja kam arritur dhe këtë gjë, por ama duhet të zgjidhja kë doja unë të bëja përfundimisht. Dhe normalisht unë zgjodha baletin pasi e kisha më për zemër, ndihesha më mirë, por normalisht dhe pianoja nuk mbetet asnjëherë pas. Prindërit e Jessicës kanë qenë timoni drejtues si një ushqim për të zhvilluar pasionin e saj. Të parët që mua më kanë mbështetur në çdo gjë dhe sidomos kur unë nuk jam ndjerë jo gjithmonë mirë, sepse normalisht çdo profesion ka ato uljet dhe ngritjet e vetja, por jam shumë mirënjohëse familjes, më kanë mbështetur në çdo gjë, edhe pse shpeshherë kur unë mund të kem pasur dyshime, ato më kanë thënë jo, ti je për këtë punë, do e vazhdosh këtë gjë, dhe normalisht jam shumë mirënjohëse, pa ata unë nuk do isha asnjë këtu ku jam. Profesioni i balerinës kërkon një regjim strikt. Kemi një regjim vërtet shumë të fort, përdesa i përket të ngrënës, të dalës, të gjitha, të prekura nga pak. Ne duhet ushqemi shumë mirë pasi ne kemi aktivitet fizik të madh, të lodhshëm, dhe normalisht ushqimet duhet të jenë shumë mirë të përzgjedhura, të frutat, perimet, sa më shumë gjëra të gatuara në shtëpi, sa më pak fast foodet, normalisht, dhe çdo gjë që edhe dala në fakt është me pak limit, pasi ne jemi të lodhur, jemi gjatë gjithë ditës duke ushtruar dhe shpeshherë na qellojnë ato qefet që ne ti plotësojmë janë shumë të pakta. Por prapa shfaqjes së tyre, para publikut, Jessica na tregon dhe dëmtime që ka pasur. Ne pothuajse dëmtohemi aq shpesh sa dhe futbollistat apo çdo sport që merret, pasi është lodhje shumë e madhe dhe normalisht më ka ndodhur shumë shpesh raste me gjurin, me këmbët, por ato normalisht hanë edhe kohë që ti të rekuperohesh dhe mund të ka faza që ti edhe nuk ndihesh mirë dhe trupi reagon ndaj asaj, ndaj lodhjes, ndaj çdo gjëje. Mban mend ndonjë? Po, mbaj mend shumë, sepse janë ngulur në kokën time si trauma, ne të baletit i quajmë trauma, sidomos kur kemi të bëjmë siç janë me kyçet, gjunjt, zakonisht, janë një ndër problemet kryesore që ne i kemi vazhdimisht, por mundohemi t'i eliminojmë. Po, më ka ndodhur në skenë, ndrydhje të këmbës. Si je përballur me publikun dhe çfarë ke bërë? Normalisht gjëja e parë që shkon mendja është të mbulosh reagimin, që mos ta tregosh në fytyrë që ti ndjen diçka, pasi edhe publiku e ndjen atë reagim që ti bën, emocionin. Dhe normalisht gjëja e parë që sapo mbaron kërcimin është të marrësh një akull dhe të nxjesh akull dhe ta vësh që të eliminosh dhimbjen e madhe që mund të ndjesh. Por normalisht më ka ndodhur shumë shpesh dhe vjen duke u forcuar pasi janë gjëra që ju ndodhin të gjithëve në balet. Kështu, artistët nuk komunikojnë kur mendime,
komunikojnë lëvizje, shenja mimike, të cilat i lexojnë dhe i kthejnë në mendime.